Përshëndetje të gjithëve dhe un jam shumë i lumtur që më në fund pas 3 vitesh po realizoj një intervistë me Dasara. Nuk ka nevojë për shumë prezantim, kam përshtypjen që është e vetmja Dasara në Shqipëri që mund ta intervistosh me qef. Si je? Po vrisja mundi ndani pse 3 vjet, pastaj më kujtuar që vërtet do të bërë se bep 3 vite më parë. Edhe nuk e di ç'ndodhi, pa dashje. Nuk u realizua. Pra, je shkëputur disi nga radio dhe po merresh me projektin Netet e klipit shqiptar, një festival i cili ka prej vitesh që bëhet në Shqipëri, tradit. E ke gjetur veten ty ky projekt? Nuk do të thosha e kam gjetur veten apo jo, po do të thosha që ishte një eksperiencë ndryshe, një eksperiencë për herë të parë. Unë dua t'i theksoj të gjithë publikut që më ndjek, se vetëm mbrëm në darë kisha ulur me një shoqen time, po pinim diçka dhe te tavolina e ngjitur ishin dy djem ku njëri tha tjetra Dasara ajo që tallet me Miletin ta. Kështu që në këtë kontekst unë dua t'i shpjegoj çik gjithë publikut që un jam një vajzë me një përvojë të gjatë në media. Dhe këtë e them pa modesti sepse nuk nevojitet modestia dhe profesioni im i vërtet është gazetaria. Un nuk jam moderatore, nuk jam prezantuese. Kam punuar me vite të tëra në redaksi lajmesh. Kështu që vlen të theksohet kjo për të kuptuar edhe që un moderimin e kisha si një eksperiencë për herë të parë. Nëse në programet e mia po edhe aty nuk ka qenë një prezantim. Un kam intervistuar sepse intervistat e gazetaria është puna ime e vërtet. Kështu që ishte një sfidë të moderoja, të prezantoja. Njerëzve i bën dhe shumë përshtype që nga ajo Dasara që del netëve në blok për të pirë, ti vazhdon e bën, por që intervjuson njerëz, prek shumë gjokse të personazheve të njohur tek netët e klipit shqiptar. Vazhdon. Të mungon ajo pjesë? Vazhdon dhe më shoqëron ajo pjesë, ndërkohë që unë mendoj se tashmë ai është një cikël i mbyllur për mua, duke qenë se e kam bërë për vite me radhë. Jo, flas ai lloj formati, sepse qëllimi kryesor në përgjithësi atij formati ka qenë për të ndryshuar mentalitetin dhe unë jam e lumtur që e ndryshova mentalitetin jo vetëm tek njerëzit, por edhe në mënyrën e bërjes së programeve këtu tek ne dhe atë natyrë tashmë e bëjnë shumë prezantues. Ka pasur raste që e ndjer shumë keq me çfarë flitë online vërdall. Jo. Ka pasur një moment në cilin jam ndjer jam vrar. Kur dikush më vu me komente të natyrës ti nuk je mirë nga mendja, ti je depresive, ti je çmendur, do doja të përfitoja këtu në një moment si ky, meqense u hap kjo temë që un kam vuajtur nga krizat e ankthit. E krizat e ankthit janë jo gjatë asaj periudhe, shumë kohë më përpara programit, Kam vuajtur për vite me radhë. Në 2009 më kanë nisur, nëse do të dish edhe kohën, dhe më vonë mësova se ishte smundja e shekullit. Dhe deri në momentin që e mësova këtë gjë, pra që krizat e ankthit ishin smundja e shekullit, e kam vuajtur shumë sepse në momentin që më ndodhen mua, në Shqipëri nuk fliteshe për gjëra të tilla, ndërkohë që sot më vjen mirë që ka filluar të flitet, sepse po të flitet hapur, sepse i ndihmojmë njerëzit dhe aty po. Ai ka qenë një moment në cilin se nuk ishte çështja se më ofendua, nuk ishte çështja se si ç'ndodh, pra që të shaj, ne kupton rrjetet sociale edhe më koha që ka ardhur e sjell natyrshëm këtë gjë, por më erdhi keq sepse ishte një gjë që e kisha kaluar dhe jo, ata që vuajnë nga ankthi nuk kanë realisht probleme mendore. Për çfarë mendon Dasara konkretisht që vuan media dhe showbizi sot? Nga banaliteti. Showbizin nga banaliteti. Kur flasim për showbiz, duhet flasim për personazhe që vërtet kanë vlerë, edhe kujtë unë tani, dhe me dhe në të flitet për jetën personale, po të këtyre personazheve që kanë vërtet vlerë, jo për njërës banal, që nuk thonë asgjë as me muzikën e tyre, me muzikën, dhe nuk e dim se mërë dhe muzika, se në përgjithsi muzikantët janë ata vipa që në përgjithsi janë më të përfolur, më të ekspozuar, si me thënë. Okej, e heqim edhe këtë bëjmë skip, ndërkohë që lëvizim shërim të super pamje këtu Dasara në katin e 6, fix për njërës si ty të mendimi të lirë. Dhe me që jemi të këmendimi lirë, Dasara, a mendon ti që që është një
E, tatuazhi është një dallë ndyshe dhe është simboli lirisë së zogut, kështu që për këtë arsye e kam bërë. Sara si shkon shumë mirë, domethënë tani. Megjithatë, më lër të theksoj një gjë. Kujdes. Që po pa merak. Më lër. Më lër të theksoj një gjë që liria nuk është t'hapemi si vajnë lakra, është një shprehje. Liria është zgjedhja. Mm. Unë zgjedh të rri me këtë njeriu sepse dua këtë njeriu dhe zgjedh mos rri më me këtë njeriu se ky njeriu për shkakun më trajtoi keq, më tradhtoi, ku diun, për arsye nga më ndryshme. Pra, nëse do ta konsiderojmë lirin kështu, atëherë jemi njerëz lirë të zgjedhim. Zgjedhim një të virgjër ose jo, për shkakun me që e the, kupton? Po më mirë një jo e virgjër, po se të doni. Se fole aq bukur, ose që unë harroj pyetjen dhe pyetja ime dhe pyetja ime ishte se harroj ta lëvizë mikrofonin. Siç duhet, unë gjithmonë kam menduar të paktën kohët e fundit që edhe rritem edhe kuptoj disi më shumë që në këtë vend dhe Sara duhet të hapen urgjentisht shtëpit publike, mos ta themi ka i shëmtuar. Po, e kam thënë dhe më përpara këtë gjë. Mua më ka bërë përshtypje në vitin 2005, kam qenë në Gjermani dhe një miku im me të fejuarën e vetë kishin shpinë në një ndërtesë, dy kaqe. Ajo nuk ishte një ndërtesë e lartë, po ishte një ndërtesë e gjerë, ku banonin familjar dhe kishte dhe puf, i thonë në Gjermani, këtyre shtëpive publike. Edhe kaluan disa ditë qëndrimi atje dhe më thotë ai miku im, "Ma e sheva të dritën e kuqet?" Po, i thashëm, po, është shtëpi publike ajo. I thash, ajo shtëpi publike dhe ju banoni këtej dhe ky zotëria i nderuar gjerman këtu me... Sepse tha, njerëzit i kanë qarta gjërat këtu. Në qofse, ne do t'i kemi të qarta gjërat këtu, pra që bordello është bordello dhe bloku nuk është bordello, atëre po, ka nevoj për... Mendojnë që bloku nga trojtë shpeshemë bordello? Ta shi, unë nuk e thashe, the ti. Po mirë, qëfar të mirë është do silë të hapja e shtëpive publike për ne si popull? Shiko, nuk duhet ndaloj konkretisht. Jo, e dëgjoj shpesh në kafe që po të hapen këto shtëpi publike, ne dojemi më të qetë, sepse jemi të frustruar, e dëgjoj vërdal. Jam e mendimit që e ka marrë ferrauratën tashmë, po nejse. Unë them të ngrimi nga këtu Dasara, sepse, jo të ngrimi nga këtu, sepse kam sa pyetje, që jam pak me tension brënda. Por që si ndihet një bashkëshort italian, duke marrë parasysh dy mentalitetet të kundër ta shumë herë edhe të përta për afërta me italianë dhe shqiptarët, kur një prej reperave më të famshëm në Shqipëri, më me influenci, Noizi, i përmend bashortës e tij një detaj, dhëmbët. E para, ti i ke rregulluar dhëmbët një herë se kishim merak. Unë nuk i kam pasur të prishur dhëmbët në atë kohë dhe me që ra fjala po e them se kam thënë se s'kam dashur të zbres në ato nivele që unë e di që ti nuk do të ushqesh por thjesht jo, për ta ne i ushqejmë sa duash se nuk ka problem por unë besoj që dhe ai vetë kuptoi që zbriti shumë poshtë në nivelin zbriti shumë poshtë me mënyrën se si më komentoi ndërkohë që unë fola për profesionin e tij nuk unë fola për muzikën që në fundit kam të drejtën timet mos më pëlqej po nuk u mora me as me buzët e trasha as me buzët e holla as me dhëmbët domethënë nuk u mora me ato si karakter sepse gomari nuk çalon nga dhëmbët në përgjithësi dhe as nga veshët por në atë kohë unë kisha bër traplant dhe punonim bashk në radio, në të njëjtën radio. Kështu që mund të është lehtësisht e vërtetueshme, mund të pyesësh këto. Dhe nga që kisha bërë transplantin, kështu që në është normale që mishi dhëmbët jetë nxjerr, por nuk më bëhet vëmë fare për këtë domethënë. Me Noizin ke pasur mundësi të këtë muaj të përshëndesësh, takosh, të ka shkruar në Instagram një sqarim. Fare. Po nuk ka, jo, dhe nuk ka rëndësi, nuk është e nevojshme nga përshtypjen fare. Ti u mërzite kur pe atë lloj story? Jo, su mërzita në fillim, u habita, isha gati për të futur në transmitim si çdo ditë në emision, edhe po bëja grimin. Filloj një lumë mesazhesh që unë ndjeva e viktimizuar, kuptom se u vinte njerëzve keq për mua, dhe ndërkohë s'po kuptoja, pastaj shkova dhe e parë se më kishte bërë tag, po e fshiu shumë shpejt, nuk e mbajti shumë gjatë. Pra, për ta thënë edhe publikun që nuk e di, domethënë te kjo intervista që ti ke folur për Noizin, ke komentuar dhe Mozik. Pra, me sa mbaj mend, është për një televizion zviceran francez që fliste për repin shqiptar. Do t'ia vëm kapakun shumë shpejt. Mua nuk më pëlqejnë ata. Po kjo ti ke thënë konkretisht për Mozik që është për të marrë për të hedhur në kazan.
Mbase edhe kam egzageruar, por në thelb mua ata nuk më pëlqejnë, muzika e tyre s'më pëlqen dhe kam të drejtë. Mm-hmm. Dhe ka të drejtë më pëlqej Ledri, që më duhet një artist më i kompletuar, dhe kam të drejtë më pëlqej Flori, që më duhet një artist më i kompletuar. Mm-hmm. Edhe nuk ka asgjë të keqe këtu dhe mendoj që të dy këta kanë një rrugë më të gjatë për të bërë, për të mbritur të këto emrat që sapo përmenda. Mendoj unë, por e di që Rinia i do, shumë mirë që i do, e kupton? Andi është i keq kur të gjëra merren personale pastaj. Tani do këtu ndalojmë dhe flasim pak për një gjë që nuk. Ja, edhe pjesën e titujve, kupton? Ja, bëm dhe një lajm, por realisht. Është qartë, pra, flasim për një gjë që është që është stër diskutuar në vendin ton, por që në përgjithësi nuk thuhet në media, por në portavolina. Fakti që njerëzit në Shqipëri nuk ju pëlqen absolutisht kritika. As kritik nuk është mendim. Njëriu ka një mendim që duhet jetë i lirë, dhe në qovë se unë them që muzika jote nuk më pëlqenë, unë nuk të kam ofenduar ty integritetin tënë si person. Dhe për para se ti të vi keqë që mua s'më pëlqenë muzika jote, duhet të llogarisë që unë jam një person që kam një integritet në shoqëri, një familje, një fëmijë që nesër do rritet, që të gjitha këto reagime do t'jenë në rrjetet sociale, do t'jenë në internet dhe do të lexohen sot e motë jetë aty, edhe nuk janë të bukura. Domethënë nuk janë të bukura sa unë nuk mendoj, s'ka menduar kurrë që janë polemike, kurrë. Kam menduar që në kuadër të profesion, në një jam treguar e ashpër, po tani ka qenë dhe 10 vjet përpara ose 5 vjet përpara. E njeriu piqet me kohën që kalon dhe mëson me kohën që kalon që bëra një gabim. S'duhet kisha qenë kaq e mbase kaq e hidhur, por ama jam marr me problemin, nuk jam marr kurrë me personin. Dhe un shpesh i harroj. Dhe njerëzit mendojnë se un kam inate, ndërkohë që un harroj që e kam bër. Se është një titull tjetër që një ish banore Big Brother do të hidhë në gjyq apo do hidhje ti apo. Dasara, e zgjidhe atë? Jo, kjo kjo është problem serioz. Jo, shumë serioz dhe ti bravo të qoftë që e hape këtë bisedë, që e bërë këtë pyetje se shkon në linjën e bisedës që po të bëja. Kur kanë Kapital Tin në Shqipëri, ka bërë një parti private me personazhe të vi përpara se të bënte. Po, edhe unë këtë vajzën e kisha në të njëjtën tavolinë rastësisht. Rastësisht e kisha një ditën tavolinë. E njef se njef i thash dorëm, jo i thash nuk e njoh. Edhe ajo tha më një. I thash nuk të njoh. Edhe aty kur ajo më prezantua e kuptova që ishte pikërisht kjo vajza që ishte bërë nami nëpër portale. Dhe i thash dëgjoj, njerëzit nuk e kuptojnë që unë nuk u mora me ty, u mora me fenomenin edhe të kam harruar, i thash se s'mbaj, nuk kam brenda un bret koca. I kam nxjerr të gjitha bret kocat dhe fleqet në dark. Me motrat Enca dhe Windy. Publiku ka shumë interes të di. Ki keni sjaruar? Po me këto çfarë ka ndodhur pas sherrit të bujshëm? Vazhdon akoma ti mbajmend se as këtë sherr nuk e mbajmend. Nuk e mbajmend konkretisht, e di që e motra pastaj. Po ti the pjeshkës duhet të thrasë mensa diçka e tillë, vazhdon akoma të mendosh ashtu? Ajo jo, po mirë, ajo ishte më kujtu, po më kujtua tani, ajo kishte po jo një sekond se ishte postimi i saj. Nuk e di tani, se ishte shumë banal. Mm-hmm. Kuptonte unë mora me banalitetin e gjës, nuk e kish prap, nuk e kam, prandaj them, nuk e kam me personazhin. Unë nuk kam asgjë personale me individin. Unë e kam me atë që ndodh, me atë që bën, çaj sjell kjo publiku, ta dëmton kjo. Mm-hmm. Shqipërinë tonë të madhe, Dardaninë. Për shkak se e thua mendimin e lirë dhe shumë mirë bën, prandaj me sot këtu ka pasur raste që personazhe konkret të showbizit, gangsta, ato që njihen të fortë kanë kërcënuar apo s'kan pasur. Jo, makina ti gjej her pas here të gricura, po kjo është skeçi bungomarit i bjet. Seriozisht? Ndodh që i gjej në njërë makina të gricura, prandaj po them, po jam edhe në qikë shumë. E pa kujdeshme, i parkoj keq dhe ndoshta ka ndodhur dhe për këtë arsye, por jo. As njerë s'kam pasur kërcënime.